Totalisht ndesh me deklaratën e shtypit që e dha zoti Memli Krasniqi. Tha, hajgave, tha, s'kemi fol për legislacion për në bërë. Nuk është të zoti Krasniqi që ashtu ka fol. Nuk tha, nuk kemi fol, yes, tha, kemi fol edhe për atë në brëm. Edhe, po e konë tem periferike, po tem qëndërure, tha, kanë qenë zxedhjet. Zxedhjet e para koshme, zoti Kurti me asni fjali i promë, që ku i kom kolegë që zoti Gashon këtu dëshmitore, nuk e ka mohu shkumje në zxedje. Me asë një fjalli. Ka pohu që ka propozue Memli në kryeministër? Qëni Memli? Jo, Memli tha që... Jo, tha për të kësë ja ka... Për të kësë, po, për të kësë, po, Halil. Po, prejtë vetë pak Halil i le ta përmbyllë, okej. Se e kemi edhe fidon në dhe Gashon. Ma Po. E para, pas halakohë me zgjedhërore, kur kusht në publik, ose sidomos të militantët e levizit vendezur, nuk i vetë vendezur, se nuk i bjen men me vetë partijën e vetë, pse dështimin këshil të rrës. Zoti Bajqinosi po e spjegon se në ka lajtë. Po. Komploti botënore, kërë në Shëviqit, ju e moni men. Tash, mas, dëgjam. Popa, Vatikani, Gjermania, Italia, Franca, Amerika, kundër, Shëviq. A ka qenë faza e parë pozitiv. Skandoli maj ma, që të gojë dhe që ka qenë. A ka qenë faza e dytë votimi këshil të Evropës me 81%. Që popa, se dul tash kriteri i. A më ka dalë? Qka ka dalë? Në liberalizim, atë kujtojë që atë kriteri ka qenë. A kujtojë? Pa i kena plëcu. Pritbe, ka dalë. Atë kujtohet që liberalizim udhës nuk ka qitë një kushtiri. Atë kujtohet po. U qitë demarkacioni me monjezi. Atë kujtohet. Po prapë se ke pas liberalizimin? A dalve buj dhe jëtë. Po dhe pse demarkacionin e ka po, nuk ka pas. Po nuk ka pas, se nuk ka pas, se u kallë Prishtina. Nga una ju. Ja, le, ta shako, pa qfarë. Ka qokë, ape mua një tasha? Ta ka vizatus dhe raport dërgëntar. Oke, shkojmë tutje. Më shqyqoj që u bo. Duhet me konë teper i pushtër, me u gzu, më suksesit Kosovës. Ose duhet me konë, ose budal, ose naev, ose spodi që ka me konë. Ose me aposin notin Albin Kurti. Ose vetë vetësve me aposin notin. Se shiko, kur dështon Kosova, ke dështu ti. Natyresht. Si se cili individ që e bojnë që të qëshni. Po, parimore. Mirë po, Zoti Kurti nuk mund është, Zoti Bajqinovi me e amdestu, dhe në qa shkollë sa me thonë s'ka pos kusht. Franca dhe Gjermania jonë falë, bërë më falë. Ti e din që jonë kërëatorë, jonë etërit shkrus, me thonë, të planit Franco-Gjerman. Që të dytë, kryetarët shteteve, kancelari Scholz edhe presidenti Macron, e kanë thirë Zoti Kurti, dhe kjo është botnisht e dëshmume, dhe i kanë thonë, me po thonë, katër ciperisht që shoshtë, se po spekuluar shumë, ju lutem qeveria Kosovës një hapë për para. Nuk kanë thonë me ndërtu asuacion me. Qartë, Matoshi, ti po thu, ti po thu është një tentativë për ta mbuluar dështimin në këshillë të Evropës, atërë dalë të për çka shërbeu? Kjo vetë, e me dalë, për çka shërbeu dalë? Se nuk është, dalë shërbeu, po, ju po thonë, dalë shërbeu, po thonë, Zoti Kurti në vend që të jap dorëheqje, për dështimin e ti, fatal, a zashë ti jap dorëheqje? Që ka ubë një momentum për atërën e ti, Kosovën e dashtun, në vend që me dhonë dorëheqje, edhe se aj e shë vetën që është në zalë, gjallë, është e pamunshme me dalë, prandaj e ka gjetë një PDK të Plagosun, një LDK të Lodhun, dhe në alianës që ka pak njerës, pak numra, me manipulu publikun për mes tyne. Pse me hi vetë me thonë për japi do heqje e me i hubë do po e në atjet e fonësat e vetë. Absolutisht është e vërtit. Tu konë me anëzirë shtyjën edhe me anëzirë Memli Krasniqi. Nis, nuk është e vërtit. Unë e për deken nuk e fajsojnë këtë ashtë. O, nuk është e vërtit, pëse nasë po kërkojmë zedhe, o burë.
Kush kur kena kërku në zgjedhje? Qa zhëvoj më kini ju me kërku zgjedhje, edhe unë jam i çuditur. Po e qa po thëmë? Po po habita me juve. Po kërku i këta zgjedhje? Po jini mshel, jini nguju, jini hinë zonë gjallë, su me majës. Oj, oj, ja. Nuk më u shkuar e atë zgjedhje, për bak, nuk më u shkuar e atë zgjedhje. Dëgjëm, nuk më u shkuar e atë zgjedhje. Po mirë, pas nga Zoti Kurti. Veç pak, Zoti Kurti asiherë nuk ka kërkuar zgjedhje. Ma gjeni një deklarot ku Zoti Kurti kërkën zgjedhje. Dje tha jemi të gatshëm për të marrë vesh për zgjedhje. Po, nëse merremi vesh nëse opozita. Po, nëse merremi vesh. A mo ju me thonë Zoti Kurti